jemi tashmë akomoduar në studio, jemi një profesor të nderuar, zoti Bajram Lapi është me në studio. Mirëseerdhe profesor. Ju faleminderit. Shumë kënaqësi që të kam në studio. Aq më tepër për të folur për diçka ndryshe. Në fakt po konsultoj edhe me profesorin, ne flasim për diçka ndryshe, jo të zakonshme, ku edhe pse ju disa herë keni qenë i gatshëm për ta shpjeguar, argumentuar se çfarë është muzikoterapia, në fakt mund të ketë shumë nga ata që na ndjekin sot dhe në vetvete nuk e dinë se çfarë është. Kështu që le ta nisim me një shpjegim. Çfarë është muzikoterapia dhe çfarë efekti ka si qëllim të përcjell? Shumë që të flasësh për muzikoterapi në Shqipëri, gjithmonë del pyetja ç'është kjo? Pikërisht. Që të flasësh për muzikoterapi në radhë parë duhet të marrësh pak vesh nga muzika, po duhet të ishe edhe gjëra të përgjithshme për mjekësinë. Muzikoterapia është një shkencë që merret me trajtimin e njerëzve të sëmurë. Qoftë me Parkinson, qoftë me sëmundje, qoftë Down, qoftë Handicap, të kësaj natyre. Pra është lloj terapie. Terapie, terapie. Edhe pse lidhet me muzikën. Po, qoftë edhe ata që janë skizofren, marrin fundin. Çdo thotë kjo. Nuk do të thotë që tani një njeri që është skizofren, unë do të bëjtë të regullë si unë. Po problemi është që ati t'i vishë në ndihmë sa më shumë që a ka mundësi t'ja zbutësh në maksimum atë të keqe që e ka gjetur. Edhe të mos pajtohesh ti me atë të keqe për t'i krijosh mundësi ati që a ju t'jetë t'a kaloj sa më qetë, sa më qartë edhe sa më pak dhimbje. Muzikoterapia është gërshetimi i shkencës të mjekësis me artin muzikor. Çdo thot kjo? Do thot kjo që në qovë se mjekësia gërshetohet me artin, ajo bet e pathyshme. Pse e pathyshme? Se çdo njëri kur shkon rrugës nuk reciton një vjersh o malet e Shqipërisë, o fushat e tjera, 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 por fishkëllën një këngë. E vërtet. Si mbas mënyrës së vetë. A i dhe mund të mos këndoj bukur, mund të jetë i stonuar, mund të këndoj më keqë sa s'ka ku vete që ty të shqetëson. Por ka një disi të bukur brënda vetës kur e ndjen atë këngë. A i relaksohet me atë. A i relaksohet me këtë tingull. A i relaksohet me atë loj melodie që ty s'ty ju në punë fare si qytetar. Ndërsa a i në vetë vete, ndjen kaqë knaqësi, kaqë ngrosi sa thot, u që lirova. Mora flimë liri, si njeri u që imbajt fryma, edhe kur pi një medikament, si kur shlirohet, si kur hapet. Edhe këshu që a i shlirohet, shliron atë të keqe që ka brënda. Unë nuk kam asë një gjë me mjekët, asë një gjë me artistë. Por, një gjë është që këtë shkencë në jetë, e vuri një profesor i nderuar, që kam baruar shkollë muzike, pasaj vazhdoj mjekësinë. I ka rënë violinës, kur ka qenë në shkollë muzike, violin, unë e kam arritur në universitet, kur ishe dhe shefi muzikës të palati studentit, flitet në vitet 73. E qarë. A i e vurin në jetë edhe e vurin në punë në një universitet privat, terapinë muzikore, ose muzikoterapi. Që ndosha në të kohë ka t'ingëlluar çuditshëm, që shkjo terapi muzikore, apo jo? Edhe studentët, kur vinin, thoshin që shkjo, normalisht. Çdo gjere e hyqyën është shumë e vështirë për të zënë vend. Sepse nuk të le e vjetra. Natyrisht. Por, e reja i thotë të vjetrës, pak më tutje, se jam dhe unë pjesë. Tani, muzikoterapia neve para viteve 90, kishim ato që kishim. Kishim blerat. Ta njëhet me ko, profesor? Njëhet. Do me thënë, me ko muzikoterapia është prezentuar, është bërë njërë, ndonë se me kalimin e viteve fillon për hapet pak më tepër, apo jo? Normal. Ose si pa kuptuar, muzikoterapinë e kemi pasur pjesë të jetës, pra si një terapi për çdo individ, si kurse ju thatë, në mëngjes zgjohemi, dëgjojmë një këngë, na shoqërojnë gjatë ditës për na dhënë një ndjesi të mirë. Por, në këto rastet specifike që ju përmëndët, ku individ caktuar kanë edhe probleme shëndetësore, ka një vlerë të veçantë, çfarë efekti krijon? Pse pikërisht juve kur udhtonin makinë? Kur udhtoni rrugë, vini kufi edhe dëgjoni muzikë. Duam muzikë edhe në transmetimin, ne nisim çdo ditë me muzikë, duam një ndjesi. Pse nuk filloni me rezitim të Macbethit? E vërtet. Ose të Hamletit? Atëre, kjo të regon që dua, s'dua unë, ti e bën një terapi vetë vetës. E vërtet.
Por, tani, flasim për shkencën e terapisë, kjo, si tërë shkencët e tjera, gjurmë të saj, ose ciklimet e saj, kanë shekuj. Por ne nuk ne intereson kjo. E vërtet. Ne në intereson kur është njohur Shqipëria në Shqipëri. Neve para viteve 90, nuk lexonim dot Schopenhauerin. Mm-hmm. Pse? Ose do të lexonin në librat verdh. Ose të zëmë Nietzsche. Mm-hmm. Nuk e lexonin dot. Se ishte ajo që ishte. E vërtet. Ishte për krahët e një filozofi tjetër, një koncept tjetër, një trajtim tjetër. Kështu që na u desh që ta linim në hije. Dje sa arritëm që në teatrin e operas, ose gjithë edhe veprat e huaja, ti eliminoni pak e nga pak dhe kryesisht i rishim vepra shqiptare. Normal. Që ti jesh kombëtar, duhet kesh një vepër shqiptare. Mm-hmm. Jo si sot që s'ka asnjë. Qofse dje kish me shumicë, sot s'ka asnjë. Prapë dhe ky ekstrem është i keq. Tani flitet për terapinë. Mbas viteve 40, 44, do të gjithë njerëzit që kanë marrë pjesë në përmbysjet e mëdha, që i thonë revolucione, kanë pasur edhe probleme me jetën. Mm-hmm. Dikush ka prerë këmbën. Po që ti preç këmbën njerit në pyll, është një problem shumë delikat. Siç bënde Zhivago, mm-hmm. është doktor Zhivago. Apo marrim luftën nacional qytetare. Luftë e madhe patriotike do t'a quajë unë. Që fëmijët si mosha jote, në çik më drejt morën pjesë në luftë. Po ky do të bënte një operacion në pyll, në mal. Mm-hmm. Kish një palo radio. Po si e kishte? A kish një fyll? A kish një instrument qoftë edhe me mjetë rrethanore? Atëre, ata përpiqeshin që ta bëni këtë operacion, përpiqeshin që të krijonin kushte sa më favorizuese. Pavarësisht vështirësive, pavarësisht vështirësive, që janë të padiskutueshme. Mm-hmm. Tani nuk do aty kësaj punë, hy më poshtë, vim më këtu. Në Shqipëri ka disa institucione që merren me ripërtritjen e njerëzve me tmeta natyrore, që ndodhin këto. Me aftësi ndryshe, pra. Aftësi ndryshe, dhe nuk dua t'i fyes, nuk dua t'i ofendoj, nuk dua, por është një pjesë e shoqërisë që përpiqemi ta kthejmë në jetë edhe t'i afrojmë sa më shumë jetës normale. Ti social, t'i japim një ndjesi ndryshe. Atëre, kjo shkencë është e domosdoshme që institucionet përkatëse, që janë Ministria e Shëndetësisë në radhë parë, duhet të rresë një 3-4 veta, a 5, a 6, a 2, a iq, a ku të di unë që dhe në ato vënde ku ka mundësi të bëhet, si që bëri Andrea Gudha, profesori ndëruar, në një institucion privat e vuri në jetë, pse të mos vjet në institutin e infermierisë, sidomos në institutin e mjekësisë. Le të ketë një njohuri 2 orë në javë, ose 2 orë, ose që të mund, nuk e disa. Nuk aktualisht nuk është fare e përfshirë. Absolutisht nuk e njohin. Nuk e njohin, asë studentë. Pa e se marrin mundimin që ta njohin. Ta një betë pyllë. Unë që se kam një njeri që është antikap, edhe kemi raset veçanta. Naturisht. Është një piktore që pikturon shumë bukur. Ajo pikturon, e shef godën këshu e pikturon. Atere, kur gërshetohet mjekësia me logikën e artit, se arti nuk është kënë, është artë, kur gërshetohen të dyja bëhen të pathyeshme. Ajo piktore, në qoftë se do të ishte e trajnuar ose e afruar me një piktor, ajo do të ishte më e dashur, do të ishte më e qeshur, do të kalonte një çik dhimbjen më shumë dhe më tepër do t'i përkushtoi kësaj shishes për ta pikturuar, se sa do t'i përkushtoi sëmundjes që kishte. Sa sëmundjen e ka pa vedije. E vërtet. Nuk është puna se i dhëm krau, edhe ka prerë gishtin dhe të t'ja lidhësh. Ajo e ka sëmundje psikologjike. Ose, ajo tjetra që me zil vis duar që i thonë tetraplegjik, e tjera, qërë janë. Se janë të ndara në katë. Për mua, më intereson që këti njeri ose kësaj, ose këti ose kësaj, si kur t'ja marë gishtin dhe t'i bjerë tingullit në piano, është e mjaftushme sa ajo ndikon pozitivisht në gjithë psikologjinë e saj. Atëre, asë kjo një lojë terapie. Tjetër jë, në kjo se ne në pavion, në spital, kemi të sëmurë, sigurisht. Po sigur të marrësh një kitarist, e ti bjerë kitarës, ato të atë gjojnë me vëmëndje të gjithë, apo të thonë, dilja se në mërzite? Jo, të atë gjojnë të gjithë. Do të rejshë vëmëndje në gjithë. Atëre, kjo tingull, që dhe për tonë, ka i thellë të kënjërzit, mos ishin budalejnë, ata të viteve të më parshme,
që muzikën e Mozartit e quanin yshqim të shpirtit, mm-hmm. dhe të gjithë muzikën e quanin yshqim të shpirtit, po mbetemi ke Mozarti se a ishte babai i fëmijës. Aty lindi. Aty lindi. Gjithka. Pse lindi aty? Se i ati ishte muzikant. E jema po ashtu. Po ky lindi dhe me një jetë jo shumë të këndshme, mm-hmm. fëminore. Kështu që tek ai lindi ajo e brëndshme shpirtërore që neve e kemi vështirë ta kuptojmë, edhe e kemi vështirë ta gjykojmë, por ai ishte ëmbëlsira e pjesës së jetës së njerëzit. Sepse edhe nëna në shtatzënien e saj, që në fetës që 10 ditë para, apo 2 javë të para, javë të 7, javë të 3, si i thonë, se nuk i di mirë ato, e dëgjon tingullin e muzikës. Mm-hmm. Atëherë nëna, pse i këndon nina nana? Se nuk i reciton një prallë? Mm-hmm. Ose ti tregoj një histori të kreshnikëve, të misokolit e tjetër e tjetër? Por ndërkohë në përmjet muzikës, pra, i këndon një terapi? Edhe, me një delikates të jashtë zakonshme. Mm-hmm. Atëherë, vazhdoj më tutje. Pra, edhe format naturale, po themi, vinë dhe nasillin tek vlera që ka muzika. Po kjo naturale është. Kjo nuk është e ndërtuar në për mm-hmm. industri medikamentesh, si të është penicilina, streptomicina, apo... Naturishe, po. Kjo është naturale, kjo është si që jemi në dy. Shkel butonin, digjoj një muzikë, ajta këndojnë bashkë, se këndojnë gjithë punë e madhe. Leta këndojnë si duan. Mm-hmm. Por ti ke bërë atë që se bëndot asë njeri tjetër, ti ke bërë atë që i ke vënë në lëvizje. Pra ushet shpirti, është një ushim i nevojshëm për shpirtin. E do më zdoshme. Mm-hmm. Atere, jo çdo njeri mund të bëhet terapist. Sepse ka specifikat e veta në rastin ku flasim që vjen në këtë lloj forme. Pra. Një mjek është shumë i mirë. Edhe e bën shumë bukur këtë punë. Por nuk di ç'është tingulli. Mm-hmm. Nuk di ç'është muzika. Pra duhet pak artist. Duhet pak artist. Për ta bërë këtë. Pse se është i buzëqesh? Pse buzëqesh? Pse nuk ne brikosesh? Mm-hmm. Atëre. Edhe Schilleri, ky nisja, mm-hmm. thot, nuk ka kuptim jeta pa muzikë. Mm-hmm. Dhe nuk ka në fakt. Ne në çdo aspekt jetës tonë shoqërohemi nga muzika. Atëre pse nuk na i lindte ajo ai sistem ti shikonim dhe ne këto gjëra. Mm-hmm. Dhe të ecim me ata që ishte koha. Do në kjo ishte një periud pak e vështirë, mm-hmm. pak e ngatruar këshu, do më dhënë një ekuacion që ishme shumë pa njohë. Atër e linë pyetja, unë jam futur kësaj, në bazë viteve në vjetë, mm-hmm. se më pëlqente, jo se më tha dikush. Pa, të të rojë që sepse ishte një aspekt në ndryshe, po. Kishte lidhje me mjekësinë dhe u detyrova të lexoj një diçka nga mjekësia koti, ëh, si gjithë tjerë, si ti, si unë, si tjetri, nuk u fota të bëshë mjek. Po gjithsesi të bëri që të zjeroje informacionin tënd edhe të thellosh më tepër. Literaturë përktheva andaj këtë mora gjeta ku ta diu, se njeriu po të kërkoj gjën. Ëh. Dhe jashtë natyrisht kishte informacion që kanë lidhje me muzikoterapi. Qoftë në Amerikë, qoftë në Gjermani, qoftë edhe sot besoj, sot e kësaj dite për muzikoterapin, flitet edhe më tepër. Ha Facebookun, no. Mm-hmm. Sot ke, shikoj, informacioni sot nuk ka që gjërë që ti a ke kohë ta përballosh. Mm-hmm. Por kjo tani ç'ndodh në Shqipëri, le që është e domosdoshme. Kur është në Amerikë, kur është në Angli, kur është në Francë, e kur është në Serbi, e kur po, punë e madhe se kjo infermjeria tonë ka që kulluar edhe ka i specifike, sa të thua shti, sa të vesh në për spitalet duhet në bashkë radhë me kilometra për të bërë një gjë. Mm-hmm. Por, gjitha i pavion atje. A ka nevoj, si që ka në shkollë një mësus, duhet një psikolog në shkollë? Mm-hmm. E vërtet. Po, pse duhet kjo psikolog? Kjo, ti flasë në zënësit, ta orientoj, ta trajtoj, ti doj shokët, ti doj shoqet, ti doj nënën, ti doj mësusen, etjera, etjera, kur kish kjo marrëdhënie, prind, fëmi, prind, prind, mësus, prind, shoqëri, atëre, ky së mori s'ka nevoj për një më shumë se për këdo tjetër, dhe ne themi që një ambient i mirë social për këta individ që kanë këto probleme, është terapia më e mirë. Ose fundit, në qëse nuk i do, bëja të gjëbërit, leri, futi në një. Mm-hmm. Njështë, edhe i kina kjo jetë. Mm-hmm. Po që edhe talish këshu të e si... Jo, ne flasim për risit të cilat duhen bërë të njohura. Atër erdi ko. Edhe prinderve që në fakt ndoshta jetë au gasil të kenë fëmi me këto probleme duhet të dinë se muzikoterapia dhe në fakt shpesherë të gjë nga prindri që në formë të natyrshme ndoshta jo në formë shkencore fëmija të rriqë nga një muzikë
edhe pse nuk arrin të komunikojnë, janë të dashur me një ritëm të caktuar. Pra, edhe vetë natyrshëm ata shkojnë drejt ritmit të muzikës. Në Shqipëri, profesor, muzikoterapia nuk gjen fare vend, nuk gjen fare aftësir. Në Shqipëri, legjës gjen vend, pas e marrin mundimin, që më thonë, për që shkjo, letë bitë ta pak në thotë dy fjallë, në të thotë studentve dy fjallë, që ore, kemi dhe këtë. Nuk kushton gjë. Nuk kushton para. Se këtu, kur betë, fjallë, është i punë e kapitalit Marxit, malë, para, ose para, malë, para primë. Nuk është kjo logika. Logika është që t'i visë, kjo është humanitarë. Logika është që t'i vimë samën në ndimë ati që natyra i ka kryuar këto defekte. Në fakt, kjo muzikoterapi si bëhet, që do thotë është me seanca, ka një regull që duhet të ndjekur, sepse muzik naturisht mund t'i vetë këture individve, qëfari i pëlqen më te për atyre, por në fakt si duhet të funksionosh një terapi që ka një loj regulli? Kjo ka i këshu. Në përëndim, vete në i fast food, a i nuk mund të bërë muzik në Mozart. A i bërë muzik moderne ati. Pse bërë muzik moderne? Nuk ka nge a i të ri të rato, të t'i gjoj. A i do të marra të sanduicina, do të marra të McDonald'ina, do të marra të qajthone. Pra tjetë praktik. Do t'iki. Do t'iki. Tjetër gjaj. Kurse në i spital, që ti do operosh dikë, edhe i thuet, qëfar muziket pëlqen? A i thotë më pëlqen, Sinfonia Mozartit. Atere nuk ke nevoj pëse ta vështi në maksimum, që të dëgjoj të lagja. Pra me delikates. Në salë në operacionit, një minimo atje. Edhe këtë muzik, edhe a i në ndërgjegjen e vetë, në frymarjen e ti, e ndjen këtë muzik në shpirt, edhe doktori me atë kënaqësinë e ti, me atë dashurinë e madhe që ka si doktor flasë gjithmonë, në tempin e humanit, e bënd të merë operacion për bukuri. I vjen në ndim pacientë. Ka është një mire të gjithë, jo vetëm e pacientë. Absolutisht. Por edhe. Për knaqje dhe doktori. Se të dëgjosh Mozartin në një salë operacioni është qudi. Unë kam vajtur në pavioni dy ke zëmra, ajo, të tërvë, kemi zëmra dhe të tërvojnë në zëmra. Naturisht. Për vërë një lojë muzike, qëfar ka qefaj? Qofte dhe tradicionale. I pyetet pacienti, që do të operosh. Pyetet. Pse, i pëlqen, gjdo njeri ka një model. Gjdo njeri pëlqen një gjë. Ti pëlqen X-in, unë pëlqen Beatles-at, a i pëlqen rock-un, a i pëlqen... Sot ka mundësi dhe alternativa pa fund. Pa fund, që nuk di këtë zgjedhësh. Atere, a mos është val e vështirë për atë dekan, apo për atë rektor, që ti krijoj kushte që nesër ky mund të vej në filan vend e mund tjetë një sëmurë që nuk e qonë dot në Tiran, që jo, medikamenti që është industrial bën me efekt se kjo, këtonë, kjo tani nuk e shëronë atë në kanceri. Naturisht, po. Po, qëlimi është që ti zbutësht, ta zbutësht sa më shumë edhe ti kryosht sa më shumë kushte që ajtë jetë sa më i qetë, ta kaloj sa më qetë, ta kaloj sa më dashur, ta jetë sa më i dashur me njerëzit, mos nervozohet, qënë këta mjekëto, qënë këta infermierë, qënë këta edhe, gjithmonë prozval, prozval. Ka një energji negative që reflektohet, që vjen nga mungesa edhe këture detajve të vogla, në kushtet e shtëpisë, duke qënë se nuk egziston, le themi si platformë për fëqirë. Absolutisht, jo. Asë në mjekësi, asë në institucion, në kushtet e shtëpisë, mund të tentohet të bëhet, në kushtet e shtëpisë, në kushtet e shtëpisë, prindi është i prirur për teatrur në ndihmë fëmijës më tepër në i muzikoterapist. Sa a ishë bërë terapist vetë dhe nuk pret që t'i vej një terapist tjetër, po mund të ketë një konsulencë. E mund t'i thotë kështu, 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 mund. Por, nuk ka mundësi që një prind t'i bjerë pianos, nuk ka mundësi që një prind t'i bjerë kitarës, nuk ka mundësi që një prind të jetë në dispozicion të gjithë saj pune, sepse ka dhe pun të tjetjera. Ne flasim për grupime, se në spital, për shumë, mund të ketë një instrument. Në infermieri gjithmonë, infermieri është aji që shpëton pacienti. Nuk është doktor. Doktori është, pse i thonë, vizit. Bën i vizit dhe i kënë shpijaj. Nërse infermieri ka të një më të shpesht. Problemet me cëmurin gjithmonë i ka infermieri. Infermieri në gjithë botën dhe Gjermania, pse kërkon infermieri? Infermieri është ajo enigma e spitaleve.
Në qëse infermieri është i nivellit lartë, luma i pacient që ka një infermier të mirë. Dhe mjera i pacient që nuk ka infermier të mirë. Infermieri është aji që i bën ismet të smurit, infermieri është aji që ja merë dorën ati të smurit dhe e ngrena krevati dhe i fërkon dorën edhe i këndon. Ajo që levite sikur e ka të tinë, sikur e ka pjesë të familjet. Jep një lojë forte, pra të në tërshme. Këtë nuk e bën mjeku. Sot, është fati madhë, që infermieri po vete në nivelin e ti të humbur, dikur. Nuk vete, nuk është më shërbëtori mjekut. Por ka pozicionin e ti. Edhe po e gjenë pozicionin dhe akoma kërkohet, edhe akoma nuk shikohet me atësui mjeku, qëna ministri e shëndetësisë, qëna ministri dhe. Nuk shikohet infermieri në atë tendencin që duhet të veje në nivelin e vetë, që aju tjetë kompetent për atë punë. Jo, tjetë i frikur, sa të vi mjeku, op, të frikësojt, jo. Në është infermiere, i këtë në këti ilaqë, këtë nuk shkonë, nuk i bënë mirë. Po, hajtë ti mbushë shmëndjen, pullës që e kokër gruri, sa e të ka përzenë, që do i bështë? Naturisht. Pra ndaj, muzikoterapia është një shkencë që nuk mund të bënë nga se të individ. Duhet të gjej vënd të paktën në fillimet e tona. Po, fillimet tona gjithmonë të vënuar kemi që. Neve gjithmonë të vënuar, edhe në 90-ën të vënuar, edhe në 80-ën të vënuar, edhe në 2000-ën të vënuar. Ja, shikon që pëndohet për parlamente, gjithmonë të vënuar, s'dua këtë, dua këtë, dua të bardhe, dua të zje, dua të kujtë, pra, gjithmonë ka probleme dhe pak kënaqësira të kësaj natyre. Me gjitha të, në Shqipëri themi që është në mungesë të plotë muzikoterapia? Unë them se po, edhe nuk është mirë. Se nuk është mirë? Në që pëse sot ne jemi kështu, nëse do në thëmë përmirë, më spatët njeri, të dhjepët e dyorë, më sim të tila. Nuk shkonde dhe, do më vinte mirë që këta drejtus të mjekësis, edhe të fakulteteve, të kryonin një apsirë që të pakten të meni disa leksione, një cikë leksionesh, edhe një cikë muzike që mund të bënin diçka, ose të pakten të jetin apin e parë për të bërë diçka. Edhe do t'ishte knajsi që nesër, pas nesër, ose pas një farkoj, kur zdojemi asne, të pakten të kënda ata ku të mbështete. Kështu që të mos jetë gjithmonë aja, aja, aja. Sepse në këtë situatë fatkesisht, ne jemi në aja koma. Duket si kur nuk ja kemi nisur fare, le temi, prezantimit, e jo më t'i marim efektet, apo jo. Pra duhet një loj angazhimi dhe një loj politike dhe institucionale, apo jo, për t'a përfshirë muzikoterapinë. Pa tjetër se është mirë, është mirë për njerëzimin, jo se është mirë për individin. Mua pak rëndësi ka për mua. Unë në fushën ti me jam a i që jam. Unë këte e kam, si që kam unë... Si një loj pengu, profesore, keni përnda vetës? E kam shumë pengë, pse? Se jam lodur vite. Atër e betë pytja, këta drejtus, kur bënë fizioterapin. A e bënë fizioterapin? E vërte. Êshtë e do mëzdosh. Do më kur bëjnë masajin, është e do mëzdosh. Por, përvara dhe këtë kjera ta, këtë terapi muzikore, se nuk unë betë gjë, veqën fitim ke. Nuk thot njeri u që kë ke martë i ke thënë dhe i ka të nëndua ka që lekë për ta bërë. Po dhe falës, tani, a themi këtë mjekësi humane. Unë se kuptoj kusht humanizmi në të mesë. Jo, në këtë rrasë, problemi nuk është e humanizmi, sa të këfakti që nuk ka një uri, dhe nuk prezentohet, për themi edhe për ata që do t'jenë mjek të sardhë mas. Për mirë. Kështu që problemi është edhe më thelpsor, apo jo? Për kërkoj e këtë punë, kërkoj e këtë punë, ajo që bënd një specializim për fizioterapin, letë bëjë dhe një specializim për muzikoterapin. Asë terapi kjo, terapi kjo. Që ndryshim ka fizioterapia në muzikoterapin? Por ndosha nga që njerëzit nuk e njohin, ndosha mund t'jem pak edhe kështu skeptik, kanë mos besim. Po mirë, po këta. Muzikoterapi. E po tani këta shkencëtar që janë në mjekësi, këta doktor, profesor, këta mjek të ditur, këta mjek me emër, nuk mundet t'jen kaq ignorant për mos e njohur fare, se fundit mos nuk e din të tërën, se nuk janë muzikant, po din anën e tyre, din anën e mjekësis. Se unë shikoj këto, Liri Berishin që ka bërë të shkollë, po edhe atje nuk ka muzikoterapist. Qfar, dhe lotra do të nëgjerë, vetëm fëmivet, majmune edhe karoca edhe këto. Nuk është ashtu. Në fakt, muzika... Duhet një piano, duhet një kitarë, që edhe ajë ti bjerë pianos me një gishtë. Sa do të pyrësja? Dhe ti bjerë kotë, s'ka gjë. Bëhet me prezencën e veglave muzikore, muzikoterapia, gjithmonë, jo me këngë të cilat i vendos diku... Po dhe disku, të gjitha format. Edhe ashtu, mund të funksionoj. Mo me disk, po, të këndosh vetë, po,
Po të mbledhësh 4 njerëz, kush di ti bjerë instrumentin na juve? Po njëri mund të di, njëri mund mos di, tjetri s'di fare, thot di unë. Edhe i bie kot, leti bjerë. Pra mund ta përdorësh në të gjitha variantet dhe teknikat. Leti bjerë mos e nuk humbet gjë, po era gabim, po leti bjerë më gabim. Ai po dish i mirë, çoj bëj muzikant, nuk ish pse rinte aty. Kështu që unë e respektoj shumë Nietzschen dhe e kam për zemër, kur thotë nuk ka mundësi të jetojë njeriu pa muzikë. Edhe nuk e di se sa e kuptojnë këta mjek, ose këta dekan, ose këta rektor, që a mundet kjo mjekësi të eci pa muzikën? A mundet kjo mjek të eci pa fishkëlluar një këngë? Mirë, unë që jam muzikant, do të bëj se e kam profesion. Por, kjo mjek reciton, kur vete bënë operacion, reciton na Wagneri, apo reciton nga Schilleri, apo këta diun, o delirisi, jo. Dëgjon muzikë. Atëre, mirë, si të gjithë e bëjnë në formë të natyrshme, pa kuptuar se kjo duhet bërë në një formë më profesionale. E po ti duhet ta futesh. Po, pra. Ti që je dekan, ti që je profesor, ti që je mjek, ti që, ose kërkon ndihmën e Institutit të Arteve, kërkon ndihmën e institucioneve tjera që të bashkë të rënditë. Kërë gjotë institucione që na ofrojnë profesionist apo jo, për ta bërë më së miri këtë gjë. Po, për teatrin ke. Po, le të bëj një skenë teatrale aty, koti. Kot. Ti e kështu, ti e kështu, i krijon, shiko, i sëmuri do, si e si, kja ju ta kaloj atë sëmundjet ka sa më pak të dhimshme. Dhe sa më shumë artë të ketë brënda. Sa më shumë gëzim. Këtë kush ja jep, nuk ja jep penicillin. Ja jep natyra. Po cila është natyra? Natyra është muzika. Se natyra është, muzika është abstrakte. Nuk është konkrete. Këtë abstrakcion, a ju e fut në ndërgjegje, e fut në psikologjinë e vetë, në filozofinë e vetë, do ti, zdo ti, a ju e ka thithur atë. Dhe merë efekte, apo jo? Dhe ka efekte? Këtë individ mund të filloj të reagoj, të shfaq, ndoshta ti pare, që ndoshta më parë... Dje nuk i ka pasur. Nuk i ka ndjerë në pa. Bet më pak agresiv. Bet më pak agresiv. Pra ja zbusim atë... Muzika zbut. Problemin dhe atë hendeku që ndoshta këto individ kam brënda vetës. Shiko, kur lopa po i vure muzik, jep në shumë qumësht. Kur një kafshë e egrë, po i vure muzik, bëhet me zbutur. Po njeriu, pa marësisht si është, është qenë e njërzore. është pjesë e shoqërisë tonë. Gjësa është pjesë e shoqërisë tonë. A kemi detyrim në si shoqëri ta futim në kraun tonë? Apo të alëm, qojmë pyllët e? Që është një nevoj. Do të kuptojmë që muzikoterapia është një nevoj, nuk është një luks, nuk është thjesht një proces i cili ndodhë kështu për kënaqësi, ka ato hallkat e veta ku duhet realizuar si që duhet. Kemi dhe një mëndje, urojt nga kënë dëgjuar, profesore, kënë kuptuar vlerën e vërtet, të kësaj shkence shumë të veçanë. Unë do kisha dëshirë, juve ju lumë të goja, unë do kisha dëshirë që edhe përgëzoj stafin tuaj, veçan të juve, sigurisht dhe Denisën, që është e mrekullueshme, që i vetmi televizion, që me gjithmend i keni përkushtuar disa seanca, kësaj shkence të re, që po t'i futesh në thellësi, nuk e di juve ju lumt, unë nuk e di si e keni gjetur këtë rrugë, dhe ku e keni gjetur këtë muzikoterapinë që e trajtoni në televizionin tuaj, po ju përgëzoj dhe ju them, vetëm një lavë, lumë juve, dhe unë mrekullohem për ju, që e trajtoni këtë temë. Dhe ne jemi të lumtur që të kemi të erë pasere në studio, profesor, sepse unë besoj shumë individ janë ngacmuar tani, kanë kuriozitetin edhe pas kësaj bisede të kërkojmë pak në internet, aty ku kërkojmë për gjithçka, edhe më tepër se çfarë vlere ka muzikoterapia, dhe ndoshta risjellim në vëmendje për të filluar edhe për ta kërkuar si teknikë, sidomos në raste specifike kur ajo është e nevojshme. Të uroj një ditë të bukur. Faleminderit ju.